Ndërsa Allahu Azza wa Jall për më na tregu se sa i vlefshëm është pejgamberi alayhis salam, si në dunjë, qashtu edhe në ahiret. Allahu tha: "Wa rafa'na laka dhikrak." Na ty o Muhammed të kemi ngrit nderin, ta kemi ngrit namin dhe ta kemi ngritur emrin ty o Muhammed, kështu i tha Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa prej të parëve mujahidi, prej tabiinëve, kur e ka zbërthy këtë ajet, tha se Allahu deshti me i thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë ti la udhkaru illa dhukirte me'i. Ti o Muhammed, i tha Allahu me këtë ajet, nuk përmend na one vetëm se ti përmendesh me mu. Kur thot njeriu la ilaha illallah, kush u përmend? Allahu Azza wa Jall. Muhammed Rasulullah, u përmend Muhamedi alayhi salatu wasalam. Pra me këto deshti me i thonë Allahu që pastaj kur të njeriu në Islam, çka do të më thonë? Do të më thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Për këto ta mujahidi, se deshti me thonë Allahu pejgamberit e sëram, nuk përmend na unë dikon vetëm se ti përmendesh me mu. Ndërsa pejgamberi a.s. Allah Azza wa Jall për më na tregu se sa i vlefshëm dhe sa pozit ka pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na tregoi vetë pejgamberi alayhis salam për ditën e gjykimit, i cili tha unë jam njeriu i cili ose për të cilën hapët i pari njeri që për to hapët vorri i tij, hapët toka për me dalë në ditën e gjykimit, se na tek Allahu kena me dalë, hapën vorrët tona edhe kena me dalë para Allahut me trup dhe me shpirt. Ndërsa ta pejgamberi alayhis salam, unë jam i pari, ai për të cilën hapët toka dhe dalmi para Allahut Azza wa Jall. Kështu ta pejgamberi alayhis salam në hadithin që e transmetoi Imam Muslimi, që vjen prej Ebu Hurajres, ta pejgamberi alayhis salam, ana sayyidu walidi Adam yawm al-qiyamah, unë jam zotriu i njerëzve, zotriu i bijve të Ademit në ditën e gjykimit. Wa awwalu man yashaqqu anhu al-qabru, dhe jam i pari për të cilën hapet toka. Tha wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in, dhe jam i pari njeri që kërkoj prej Allahut ndërmjetësim bën shefat dhe i pari që i jepet shefati atina. Kështu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Imam Nebeviu, librin e cilit kemi fillu poshtë atje me fol, Imam Nebeviu thot se pejgamberi alayhis salam kur e tha këtë fjalë në ditën e gjykimit, jam zotriu i njerëzimit dhe jam i pari për cilën hapet toka, nuk e thot për lavdat, nuk e thot për lavdrim, por tha pejgamberi alayhis salam, këto e tha një prej dy shkaqeve, ose e tha pejgamberi alayhis salam për me çu fjalën e Allahut në vend. E cilën fjalën ka Allahu tha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Për të mirat e Zotit tan që ti ka dhënë, ti fal, tregoj jam njerëzve. Tha këto deshti me çu pejgamberi alayhis salam deshti me çu në vend, më tregu njerëzve se këtë të mirë ma ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Ka pas zotri të njerëzve në ditën kur të dalin para ti. Ose e dyta, për më tregu ka qenë i imponuar nga ana e Allahut, për ndryshën është se kishte thonë hiç pejgamberi alayhis salam, ka qenë imponuar me ju tregu njerëzve se unë jam zotriu i njerëzimit, i pari që hapet toka për mu, që njerëzit let ja dinë vlerën kush është Muhamedi alayhi salatu wasalam. Prandaj ata që s'ja dinë vlerën, ata flasin diçka të pakëndshme për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe sipas këtij hadithi dietarët kanë thonë se njeriu më i miri është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.